Washingtoni ka përshëndetur Kosovën për mbajtjen e zgjedhjeve lokale të 3 nëntorit. Një deklarat nga Departamenti Amerikan i Shtetit thuhet se pavarësisht kërcënimeve dhe dhunës që synonte bllokimin e procesit demokratik, populli veriut të Kosovës ka ushtruar të drejtën e tij për të zgjedhur përfaqësuesit legjitim. Për herë të parë, Dash ka përshëndetur po ashtu angazhimin e qeverisë së Kosovës dhe qeverisë së Serbisë për nxitjen e pjesëmarrjes së votuesve. Organizimi i suksesshëm i këtyre zgjedhjeve është një aspekt i rëndësishëm i zbatimit të marrëveshjes së ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, thuhet në deklaratë. Departamenti i Shtetit u ka bërë thirrje të gjitha palëve që të sigurohen se faza e ardhshme e procesit të zhvillohet në mënyrë paqësore, të lirë dhe të drejtë. Shtetet e Bashkuara dënojnë sulmet në veri të Mitrovicës që dëmtuan zgjedhjet në Kosovën veriore dhe u kërkojnë autoriteteve të Kosovës të hetojnë dhe të sjellin para drejtësisë përgjegjësit e incidenteve. Ne nuk duhet të lejojmë që dhuna e disa personave të dhije mbi arritjen e rëndësishme që këto zgjedhje përfaqësojnë, theksojnë në deklaratën e Departamentit Amerikan të Shtetit.